Do ta kemi prapë të njëjtën gjendje? Besoj që kanë me e kuptu këtë pjesën e Sinjali është, nëse din me pranu. Jo, në qoftë se shkojmë na edhe njëherë zgjedhje, o mirë mi bojkotu krejt zgjedhjet. Krejt po. Jo, jo, në Ka të me jo, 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 të fol kundër demokracisë. Jo, se pa flas kundër demokracisë, ata janë ka folin kundër neve. Na po dalim se tri herë, më fal? Kush po fol? Politika? Politika. Po ti je, që ti Këta po dalin që tri herë po na qenë se neve në zgjedhje. Unë jam konë qëra, unë vetë jam shku kom votu. Jo, jo, absolutisht. Po a je shku ki votu ti? Ti bu parë më thes kom votu. Unë nuk kom votu, po unë kam arsyen se kom votu. Edhe unë jam konë punë, po e kom gjetë kohën për me shku me votu. Po s'ka mujtë se ajo është gazetar, ti je aktore. Po jo, jo, nuk unë jam edhe mësim, shkoj jep mësim. Okej, jep mësim, po s'ke punu ti s'ke punu mësim. Ti o konë e djenë. Amo ti s'ke punu që ke dhonë mësim. Unë e ky edhe ky. Jemi konë të ena, ky më gjesi. S'ka arsye mos me votu. Po mirë dhe po pavarësisht, koha duhet mu gjetë për me votu. Mundesh me votu... Ai terrenin e ka pasur në Prishtinë, me votu ka pasur në me votu me... Çka është ajo? Me kusht, mundesh me votu edhe me kusht, po që mu nuk mu kanë bo punë të kurqysh në asnjë rrethanë. Përderisa e kun rreth, po problemi është që ata me neve mos me bo hajgare. Po, po është e mirë që secili qytetar ta ushtrojë të drejtën e tij. Nuk e kanë problemin e qytetarëve. Që s'kan po, votuar. E kanë problemin e vetë, domethënë, e kanë vetë problemin të vetën personal. Do të për secilin, nuk ka këtu, na nuk jemi personal, na jemi populli. Po. A më kupton, mos me kthy personale. Demokracia, demokracia si sistem. E di unë çka demokracia shumë mirë. Unë nuk jam tu dashtë me të mësu. Qetësohu. Demokracia si sistem është është e ndërtuar përmbi votën. Do me thonë, nuk funksionon demokracia pa votë. Edhe ju veç me zgjedh pushtetin. Po kurgjë në demokraci nuk lëviz pa votë. Do me thonë, në momentin që legjislativi don me vendos një ligj, një çka do koftë ajo, ajo shkon me votë. Do me thonë, në parlament votohet për secilin ligj, për secilin punë që do të më këtë vend. Do me thonë, vota është qendra, themeli i demokracisë. Kështu që thirrja për mos me votu, nuk, nuk qëndron në demokraci, se populli duhet me votu, oh po duhet edhe me ju tregu venin. Jo, me votu, me prish votën krejt edhe u kry. Po, apet është njëjtë. Po, hiç, apet është njëjtë, nëse e prish votën, apet është njëjtë, i bjen që s'ke votu. E, e bën pjesën demokratike, do me thonë. Nuk është demokraci me prish votën. Edhe mja fut një aty një X të votave dhe jo, shumë jo, e mirë. Edhe jo me prish votën, pse? Se na, na tash po, kemi... Kena zgjedhje, kena parti mjaftueshëm. Po, që jo, më ti ki, so parti ti kemi pas në listë. Po jo, na krejt parti, nuk po thom ja me prish votën të një parti, po të të po gjitha. Po ti po me votë pa vlefshme votën. Po me votë pa vlefshme. Po nuk është thirrje e mirë kjo. Çështë që shumë e mirë është edhe ata mu mush mend një herë për gjithmonë. Po nuk mushen mend. Po s'munden. Nuk mushen mend se ata nuk ndrojnë, ata të njëjtit njerëz janë. Dikush i voton. Dikush i voton. Po. Kjo sigurisht kjo është mllefi qytetar, thirrja për mos me